më turi, sikur të ishte një drek me ta mam kjo. Ermal, je drejtuesi i emisionit të së dielës. Zdi nga Dianis. Se di vla, ha. Auch! Mirë se erdhët në të dielën e gjithë shqiptarëve. Por, për të ardhur këtu, juve sigurisht jeni ngritur nga divani juaj, i cili është i firmës Maja. Keni kaluar para një supermarkate të firmës shumë të njohur Dora, edhe keni bler vajin. Vaj më i mirë që është në treg. Vajin Esmeralda. Dhe sigurisht keni skuqur salçiçet Mariana. Dhe ja ku jemi me AMC. Pali, faleminderit që ekziston. Dua të ftoj një artiste të madhe, një kërcimtare, këngëtare, aktore, një beqare. Është njëri që vjen nga Bari, nga Brazili. Juli, ti je një braziliane që ti vetëm një fjalë shqip. Që është Tele bingo! Ti kupton shqip? Brazileru tele bingo! Faleminderit që ekziston. Tele bingo! Po bë më bu. Mirë, ta... Çfar do të gatuajmë sot në në kuzhinën tonë, hë? Dhe kemi një person VIP, apo pa ngjesh. Vjen ti, je një person VIP shumë depresiv. Që është Genti, i cili do gatuaj për neve. Është shumë i lumtur VIP-i, është shumë i lumtur VIP-i ynë. Tele bingo! Wow! Për atmosferën fantastike, një duar të kitje! Pali, faleminderit që ekziston! Për gjithë nënat shqiptare, kjo... Mos në gatuj bubin të shqiptare. Ermal! Prince të një fituesi lotaris. Po, dhe tani, me ato, mërë, ka që që, s'kjo më kamë. Dhe tani, tani, kemi fituesin e tele bingos. Jo, tele bing. Hajde, hajde! Duat nga kompleksi kameras, ti si djallin nga bleve temjani. Biletën e tele bingos. Si e bleve? Me lek. Qëfar idiot. Qëfar a thota? Qëfar a thota? Por... Ah. Ik gatun e gjoni. Por... Si e bleve biletën? Me lek. Na folna. Na fol ndonjë gjë për këtë. Ku e bleve biletën? Te pallati me Shigjeta. Te pallati me Shigjeta. Wow! Por, njëve duar të rëkite për pallati me Shigjeta. Por, ku shë bleu biletën? Mami. Mami? Po ku është mami tani? Ku është mami? Mbrapa. Është mbrapa! Po pse nuk vjen këtu ajo? Se
e moshës së tretë. Qa nuk do mu? Ku ka more këtu nuk do? Mami, mami! Ku është mami? Mami, mami! Hajde këtu! Nuk, mami nuk vjen se është me tension të lartë. Jo, ma. Por, ne tani do të kalojmë kej në Natana. Ardit! Ardit! Po, nëna, po! Unë jam Tana! Doja të thoja, Ardit, sa i mirë që je, o Ardit, sa i mirë që je. Edhe ti je shumë i mirë, edhe Pali je shumë i mirë. Kjo është nëna jo. O malit i Shqipërisë, edhe ju, o Lisa të gjatë, fusha që me gju, e ju kam dëmën ditë e natë. Qarë po bukës du ti nëna? O Ardit, o Ardit, sytë e tu si ty liqenjë të kulluar. Nëna, o Ardit, jo të të nëna. O Ardit, o Ardit. Pali është shumë i mirë. Pali, shoj mikrofon. O nëna. O nëna. O nëna. O nëna tana. Po jam tani. Jam tani. Por. Nëna, na flisje nëna. E gjera e ti. Të gjithë së bashku. Se djela e ti... E, që më kemi kini? S'keni marrë 5.000 lekshin e? Djema, djema. Urdo. Tani, kthehemi përsëri në vitet 80. Ktheu. Prap. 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 Turi, a di kush është problemi jot? Si ti e shpjegon? Se ti nuk i ke kap ato vite. Po pra. Ato vite kur marmallata që ta shtrije si për fetës, feta duhet ishte prej çeliku. Ose duhet Ose duhet i bie pak shumë. E di ti që njëri Më fal, e di ti që sherri nëpër gimnazi bëhet me marmallata. Ose kulturo. Kur vinin drutë, afër druve kishe edhe atë kilen e gjalpit. Me të njëjtën sëpatë bëhe punën. Po kur ishin kinema, po kur ishin kinema që do nga smoshen e i gosë shumë, dhe ju të që në i laf. Kur shumë? A ju erdhen drutë? Nëse, po fillon moda e druve. Se... Ermal, ke bler televizor lura. Wow. Tregoj ua shokve televizorin e ri. Ku da gjej televizorin të ashtë në tonë? Qa ka mërë mërë? Ka mërë mërë? Pusho! Ka mërë mërë? Ermal, qa ka mërë mërë? Na ka arë paku nga jashtetit? Shhh, ka arë si që të pëllcasin, se shefe? Ke njerëz jashtetit tjerë. Jo! Nuk kontë përdi, s'ka njerëz jashtetit. I kam ra hasho. Qashke? Po autorizimin që morëm! Ha! Televizori lura! Ik morë, mos më lujë menqë. Ha, mos më lujë menqë. Ko qesja shëqeri, ti vi për vizit! Ti vi për vizit! I dhe qikuj kështu. Ku është kripa, mërë? Ku është kripa? Dishi që kripë të na marim sysh! Pop. E njëse ma qira... Hajde se përbën shumë! Kujtës, ashe, kujtës! Mos më prekni se mund të më pjerë televizori! Ata lajmë? Këtë lajmë? Televizorin? Jo, po ta shtryzim! Qa e kurosi? Jo, më jo, është lodhur! Një dush! Një kamomil... Hajde, shiko... Nuk është e shtunë sot, latë televizorë, hajde! Hajde njerë qëtësot njerë se... Lërë qëtësot! Kuse disi është? Tani, kuj do t'alëm? Mos të poshë këtë pikë e, se s'kemi gjimë për t'i dhonë, televizorit... Oke... është televizor lura... Dijotë është, ma epi që ki besim të kujtë... Kujdes, kujdes... Gento, kujdes o burë... A vash, e? Shiko... Një sekund t'ashe, një sekund... Po e prekshë... Mos... Mos... Mos u drëndit ka ishë... AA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 A
Ja, prisa të shofën. Po, pa tjetër. Shifja kur futet komshiu. Ve televizorin. Ve televizorin. Vre këtu Genti. Ve televizorin. Ha. Ua! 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 Da! Nuk e shof televizorin ti. Se shof. Ha? Se shof jo, nuk e shof. A e. O Gendo. Dhe gjo këtu e shef. Hajte pujrum. Ua! Ua! Ej, fal, a di ku është problemi? Televizori është rregull, po është Genti në mes, o Genti. Sto stopa. E vetë tavolina sa shumë vetë ishte Genti, ishte Genti. Po jura duket tu. Duket edhe tavolinë, po ishte Genti, po mos ti Genti. Okej. S'është problem. Aty lër. Ha, po aty, aty lër. Me kujdes. Ke qendro aty? Vetë vetë un po. Po po. Po po. Ka ne un qendro me vetë? Po po qendro. Ha. Me kujdes. Ha. Me kujdes. Ja. Ja u bë kjo punë. Okej. Pupu, sa bukur. Ua, ua. Ua, qa, ullur, o mal, o mal. Ullur, ullur. Me mua ke? A, e se mal, oke. Ullur. Më falë, jo, ndroj që kanalin. I djotë e dire? Ndizi që. Po ku ka kanal tjetër përveç të vëshus të? Po mi pra qoje këtë vëshoj. Gendo, o Gendi. Ua. Afroj qik ma, afroj qik. Ej. Shiko. Mfal, mfal, mfal. Mos më bëni si komun. Çfarë thamë, çfarë thamë? Po çfarë thamë, s'është ndez aku. Dizë çik. Të lutem dizë pak. Po pse të harxojmë që tash? Po dizë më çik dizë. Presi, po presi. Hajde. Sëla, sëla. Okej. Unë them që gjithë që të qemi të bëm një duar trokite për televizor. Më falj, më falj. Qa janë këto që bëjnë që janë miza? Janë miza më... Okej. Pas mizave, pse vazhdojnë me dalë prap miza? Ole, a ka mundësit a këtoj pse e ka që negativ sot? Më falj, është dokumentar me mizat. O quna. Aja keni vendos antenën apo jo? Ermal, që do kjo antenën të prishim fëtë? Edhe shtyllën. E zëti ma... Po smer gjo pa antenë kjo po se vure. Judo, duhet... Ajti në seko. Kurde? A të kaloj për parë? Shiko! Jo! Gento, sigurohu... Sigurohu që të mos kesh kontakt fare me televizorin. Jo. Okej? Be sure! Hajti në seko. Hajti në seko. Hajti në seko se duhet regullim antenën. Genti, shif këtu që duhet regullim antenën. Po nuk po shef gjonë, por janë miza. Okej. Okej. Qa ka bo, qa ka bo. Hajde, hajde, Ilo, hajde. Hajde, hajde. Hajde. Hip këtu tani. Ta shi do regulosh antenën. Ja, ja, ja. Kjo. Merke se është vibrator me mirë. Qa ishte kjo? Vibrator. Ka ndryshu termi sot, i kësaj. Se kap? Ngrije dorën! Juli, i buan nga frika e lartësive. O Genti! Genti! U i plotizove? Po flet në alienët? Po të qënë mesaje në përmjet mizave? Ove! Pa qurë! Më thuaj si delë! O qura! Jo, tëri, ha mos i është? Miza. Me miza? Është me miza, është me miza. Ja ta qoj nga mu shkoja, po s'po ditë është. Ha, mo Genti, o Genti. Miza, miza. Ej, shht, Gjaci Stefanin dritare. Gjaci Stefan! Dhe se ta si e? Mirë! Po ja, ja, këshu, kjo shtylla, këshu. Ja, të nani me inot edhe, po ndrinim roba, tani.
Hiqe atë antenën, o idiot, hiqe. Hiku. Vërë. Hë më kënë ti? Miza. Hë më mirë. Edhe këshu mirë. Femra, maja aty. Një sekundë. Këthe u mrapa. Hes. Këthe u mrapa. Hë mërë, hë. Po ishin sa femra, ta shi kanë dalë vetëm burra. Këthe u mrapa. Aty, maje, aty. Lisa. Të luftojmë shfaqjet e huaja imperialiste. E bona, viti shumë atë femrat apo drejtua. Shiko, dori... Njëri, një orë tjetëri. I ka thujë atit marrë... O quna! Pa. Ku shjeti aty dhe që pëbën? O, shoqja sekretare. Mirë? Ne mirë jemi, po ju që bëni majtë shkallët në këtarë? Neve po presim një shokë. Po çdo shoku aty, çan këto shok që kërkoni? Po i thash më shoqja sekretare, i thash, po ata duan të shikoj dyshin e Slavit. Kush do të shohë dyshin e Slavit? Ermal Drini Mamaçi, edhe Gentian Recep Zelelaj. Ashtu? Po! Nëse nuk i shikoj me sytë e mi, nuk i besoj. Ti tregoj onë shdoj e sekretare, së unë jam një djali në dërë shok. E jam në zbëjnë si përkujdesh shok. Kujdesh! M'falj. Pas jush, jo para jush shok! E, m'falj. Hape rrugën! Ma të tornitorën që i kam unë gjitur këtu. Malaj. Që si është kjo? A tornitorja duke si torno. Po në vekan dhe në ciklet? Po pra. Po, se u afrum shumë, mërë. Më quna, po. Hajde më, hajde shif më. Ndrojni cikat kanë në më, quna. Hajde shif më, oj gjët, hajde shif më. Hajde shif më. Gjëti! Shiko, ndroje kanalin më vërë, se nuk janë të mira këto gjëra. Nuk janë të mirë. Po lërë më këtë ashtë, po ullë është gjithë, ku shisi e shë? O Genti, po si në mësojnë e partia? Do më lërë sharati me gjithë partinë zë nga plasë e shpirtin. O Genti, shiko, nuk po të njoftë të sotë, ha? Nuk po të njoftë fare! Edhe po të vika shumë keqë, që pas kemi të të njështë! A më të njështë, ha? Turpë të të vi, Genti! Turpë të të vi! Po... Që është, mbaje gjarëpin të hajkukën! Shlamë sonë ti me këto, ne shlamë sonë! Hëmë shlamë sonë! Në le mërë atashi me gjithë të gjërë, në lezë për shofë të gjithë! Po gendi për turë për, ojë emisionist! Ej, po pëse mjeni bosja e sekretarja partijës aty poshë, më kur? Si kush, është bërë? Vla, vdisë rahat ashi, vdisë rahat! Pa, se vjen turë? Po të ka fasë dhe djallë në shokut. E kisha fjallën shoqja sekretare, si kur tishe edhe ti si ato dy... Do për thonë... Quna. Dë gjoti, shoku Zenelaj. Neve nuk jemi quna, po jemi shoku Juli dhe shoku Armani. Mos të folim e të fjallë shumë quna! Mos të folim e quna neve! Mos të folim e quna neve! Mos të folim e quna! Qeti, quna! Ej... Në i stek cigare do ma sill një atje? Në i stek truri do ta sill, ku? Nuk të njoj, nuk të njoj. Po jeni shok të mi, po jemi rrit bashkë. Ha, po pak yli? Po ne kemi ngrënë një pjatë bashkë. Haram! Haram në që! Po ne kemi fjetë një krevatë, ma. Haram edhe ajo! Haram! Revizionist! Tiger me këtheta! Televizor me këshu gjerash! Pas jush, zoti Zenelaj. Ruajtur gjarpin në gjimor e Ermal Mamaçi. E ku që e difte këtë, more, Julian Teta? Quna! Urdo! Do vi ko ajon, bas në vjetës. Do vi demokracia! Edhe do shpallëmi të persekutuar politik! Do dalim në shesh të kërkojmë drejta tona! Të kërkojmë të shpërnim! Edhe ata! Lesh kanë për të në vonë, edhe ata! Hajt, hajt, qështë!